Përse nuk duhet ta mbani celularin në dhomë kur flini? Ai është bërë pjesë e pandare e njerëzve që nga momenti kur zgjohen nga gjumi deri kur flen, madje disa edhe nga ne gjatë gjumit vendosin celularin ta kenë në poshtë jashtëkut pa e menduar gjatë për rrezikun që mund të sjellë ky veprim. Arsye kryesore se pse nuk duhet ta mbani celularin poshtë jashtëkut janë: mund t'i verë flakën jashtëkut nga mbinxehja ose nga shpërthimi i baterisë së tij, mund të krijojë gjithashtu edhe probleme edhe me zjarrvënien. Ju pengon të flini mirë. Valët që lëshon celulari gjatë gjumit mund të krijojnë shqetësime me cilësinë e gjumit tuaj. Prandaj është më mirë që të mos e mbani fare poshtë jashtëkut dhe as në dhomën tuaj të gjumit. Ka rreziqe të tjera shëndetësore të cilat mund të ndikojnë te cilësia e gjumit. Këto janë disa nga arsyet sipas Brightside pse nuk duhet ta mbani celularin pranë shtratit dhe në dhomën e gjumit.